Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha para dy ditësh ndërpreu fushatën elektorale dhe u nis drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për ditën e sotme ai shpërndau në faqen e tij në Facebook një foto me presidentin Trump, por duke mos dhënë asnjë detaj për vendin e takimit. Por si është e vërteta e fotos Basha Trump? Presidenti Trump mbrëmjen e së martës ka qenë në qytetin e Milwaukee në një mbrëmje për mbledhje fondesh për një kandidat të partisë së tij. Bileta për të marrë pjesë në aktivitet ishte 10000 dollar, ndërsa për të bërë një foto me Donald Trump duhet të paguaje edhe 10000 dollar të tjerë. Trump pas që ja ka iden se kush janë të pranishmit, thjesht po zonë me ta sepse ata kanë paguar për të hyrë në mbrëmje e mbledhje së fondeve. Prabasha e ka takuar Trumpi në një takim në mbrëmje e së martës për mbledhje fondesh për Scott Walker, guvernatori Miluokit për rikandidimin e ti, ku ndodhe edhe Trump. Me biletën e blera i ka përfituar edhe një foto me Trump, teksa në medjet amerikane mund të gjesh plot foto të këti aktiviteti. Këto e konfirmonë edhe Fox News, e cila shkruan se presidenti Trump pondimon guvernatorin Walker të mbledhë të për rizjedhin e ti. Ndërkohë nëse do të bëjmë një krahasim të fotos që bashkë shpërndau për mediat, duket qartë se sfondi dhe veshja e Donald Trump është i njëjtë me aktivitetin ku mori pjesë presidenti i Shteteve të Bashkuara në Wisconsin në datën 13 qershor për mbledhjen e fondeve. Siç duket në këto foto, dallohet qartë se sfondi ngjyrë blu dhe flamuri amerikan aty janë të njëjtë si në foton e Lulzim Bashës me Trump, ashtu edhe në foton ku Trump përmban një fjalim në mbështetje të kandidatit republikan. Sikur të mos mjafton të kjo, Mi afton të shikoj shveshin e presidentit Amerikan Donald Trump, ku si në foto me lurëzim bashën, ashtu edhe në foton ku pëmban fjalimin është e njëjtë. Si shqiet, kolare është të kuqen në të dy fotot, ndërsa flamur i vogre Amerikan i vendosur të thilje e gjaketës të Trump, është tjetë të, të regua se fotot janë bërë në të njëjtin vend. Ndo shta kjo ishte edhe arsye se përse lurëzim bashën nuk dha as një shpjegim në statusin e ti për vendin ku takua me Trump.